Nxënësit e shkollës fillore e Mendurako nuk ka nevojë të dalin nga shkolla për të blerë bukë. Nga tetori vitit të kaluar, ushqimi për ta gatuhet brenda shkollës. Mu kam vjen tashmë lehtë, se është më mirë që është kuzhina këtu, sa atëherë kur sukon kuzhina, duhet me shku pak më lart, ka shumë puna shkëlqyrët. Çdo mëngjes, nxënësit mund të zgjidhin nga menyja çfarë do të hanë dhe ushqimin që porosisin u shërbehet nëpër klasa gjatë pushimit të gjatë. Unë mëngjes fëmija në ora 7:30 vin, e shkruajnë emrin mbi emrin, çka po dojnë me marr. Mandej na i bojmë gati, në ora 10:25 bjen zili dhe na jap shpëndojnë. Hanën ka byrek, ka sendviç, ka tost. Do me thonë tosta sendviça ka për çdo ditë. Të martën ka pizza, të mërkurën ka samuna, në tetën ka veç tosta dhe sendviça. Të premten ka lokuma me djathë. Mësimdhënësja Nagjie Fejzullahu thot se kjo mundëson që nxënësit të jenë më të sigurt në atë se çfarë hanë dhe të jenë të barabart. Që nxënësit janë më të sigurt, nuk ka nevojë që të humbasin edhe kohën për të shkuar jashtë shkollës për të marrë ushqime. Dhe nga ana tjetër është një gjë e mirë pasi që të gjithë nxënësit ndihen të barabart dhe konsumojnë ushqimin e njëjtë. Drejtori i shkollës Visar Osmani thot se kuzhina u bën në mënyrë që nxënësit të kenë një vend brenda shkollës se ku të marrin ushqim të freskët. Është e veçantë sepse është mesaj e dije vetëm janë në Prishtinë, sepse këtu gatuhet mrena, nuk kanë pranuar që ushqimi cilët nga jashtë dhe të servohet fëmijëve. Tjetë kuzhina lloj tranziti, jo, ideja ka qenë që të servohet mrena, të gatuhet mrena, të pregatitet çdo gjë mrena. Menyja e ushqimit përmban diku rreth 10 shujta dhe kostoja mujore për nxënësit është 20 euro.